Amitarisi që do risot nuk ju përgjigj dot pyetjeve të opozitës dhe të mbar publiku tashmë se a ka informacion ministri e mbrojtjes për përfshirjen e institucionit në trafikun e drogës. Zonja ministre, mos u fsheh, por përgjigju. A keni informacion për përdorimin e mundshëm të infrastrukturës forcave të armatosura për trafikun e drogës? Nëse keni informacion, çfarë masash keni marë para fakteve të tilla kaq tronditse? Zonja ministre, nuk mund të fshiheni pafundësisht transparencës përballë qytetarëve. Partia Demokratike do të depozitojë nesër në Komisionin e Sigurisë kërkesën për seancë dëgjimore urgjente me ministrin e Mbrojtjes për ta zbardhur këtë skandal më i rëndi në historinë e forcave të armatosura. Ministria duhet të jap llogari për gjitha këto dhëna tronditse dhe përgjegjësitë e saj dhe të kryeministrit në këtë pikë. Për këtë aferë që njollosin Shqipërinë si anëtare të NATO-s me turpet e një republike të dështuar të trafikut të drogës.